Shumë njerëz mendojnë se përdorim vetëm 10% të trurit tonë. Por ky është një mit I vjetër që ka ngulur kufi të pavetëdijshëm në mendjen tonë. Shumë prej nesh e besojnë pa e kuptuar dhe kështu kufizojmë aftësitë tona reale. Në këtë video do zbulojmë të vërtetën dhe si të shfrytëzojmë potencialin e plot të mendjes. Si funksionon truri? Truri ynë është një organ I jashtëzakonshëm. Ai përdor çdo pjesë të tij çdo ditë pa pushim për shumë funksione të ndryshme. Ai kujton, planifikon, zgjidh probleme dhe na ndihmon të lëvizim trupin me saktësi. Ai ndikon në emocionet tona, në vendimet që marrim dhe në mënyrën se si përjetojmë jetën. Por shumë njerëz nuk e përdorin maksimalisht potencialin për krijimtari, fokus dhe zhvillim personal. Ky nuk është një gabim fizik, por një kufizim I vetëdijshëm dhe nënvetëdijshëm që mund ta tejkalojmë. Shembuj nga jeta reale. Ka njerëz që kanë arritur rezultate të jashtëzakonshme. Atlet ekstrem që sfidojnë kufijt fizik të trupit, muzikantë virtuoz që krijojnë kryevepra që na magjepsin, shkencëtar që kanë bërë zbulime që kanë ndryshuar botën. Ata nuk janë super njerëz nga natyra. Ata thjesht kanë mësuar të përdorin pjesë të trurit që shumica nuk I zhvillojnë. Çelësi është të kuptosh se si mund të shfrytëzosh mendjen ndryshe. Nënvetdia dhe kufijt e mendjes. Shumë nga kufijt që ndjejmë nuk janë të vërtetë. Janë programimet të nënvetdijes. Frika, dyshimi dhe bindja se nuk mundemi. Këto kufi na ndalojnë të provojmë gjëra të reja. Por sa po kuptojmë se këto janë vetëm bariera mendore, gjithçka ndryshon. Fillon të përdorësh më shumë nga potenciali I fshehur që ke brenda vetes. Çdo hap I vogël drejt vetdijes rrit fuqinë tënde të mendjes. Si ta zgjerosh përdorimin e trurit? Ka hapa të thjeshtë që mund t'i bësh çdo ditë. Ushtrime për fokus dhe përqendrim. Shkurtim I rutinave që shterojnë energjinë pa dobi. Vendosja e qëllimeve që sfidojnë mendjen. Reflektimi mbi zakonet e tua mendore. Edhe ndryshime të vogla, kur bëhen rregullisht, rrisin potencialin tënd të plot. Truri yt mund të bëjë më shumë se sa ke menduar ndonjëherë. Mos u mjafto me vetëm 10% të aftësive të tua. Abonohu dhe ndiq serin tonë. Në videot e radhës do zbulojmë teknika për të shfrytëzuar fuqinë e trurit, për të thyer kufijt mendor dhe për të arritur rezultate që nuk I kishe imagjinuar.